Temperaturat e larta bëjnë që qytetarët të dynden në qendrat shëndetësore për të kërkuar shërbim. Mjekët e familjes japin këshilla se si të mbrohen në këtë periudhë, por problematika më e madhe që paraqiten në këto qendra shëndetësore është mosha mbi 50 vjeç e lartë. Shihet për një rritje e numrit të pacientëve akut dhe si shkak janë temperaturat e larta gjatë stinës së verës. Pacientët paraqiten me problematika të tipit dhimbje koke, lodhje, dobësi trupore, rritje të vlerave të frekuencës kardiake si dhe tensionit arterial. Grup mosha e cila vjen më së shumti me këto problematika është mbi 65 vjeç, për cilët ne rekomandojmë dhe mosdaljen jashtë shtëpisë gjatë orareve të drekës dhe gjatë orareve ku temperaturat janë të larta, konsumimin e lëngjeve dhe ushqimeve të shëndetshme, si dhe daljen për shëtitje në momente që bien temperaturat gjatë ditës. Irena Palloshi, shefe e pediatrisë në Elbasan, tregon se si paraqitet situata tek të veshlit. Aktualisht të javë kemi një rritje të numrit të paraqitjeve në spitalin e pediatrisë. Vinë mesatarisht 85 fëmijë në 24 orë, prej të cilëve një pjesë e mirë kërkojnë ndihmë ambulatore, pra marrin perfuzione, sepse predominojnë më shumë virozat e traktit gastrointestinal, pra vinë fëmijë me bark dhe me dëvjella. Njëkohësisht kemi dhe fëmijë me temperatura të shpeshta. Kemi dhe një numër të vogël fëmijësh që paraqiten me alergji dhe me pickime të insekteve. Këto janë rastet që predominojnë më shumë për këtë javë që flasim. Edhe te fëmijët është vënë re që kemi një rritje të rasteve me COVID. Nga testimet që ne kemi bërë, vëmë re që është shtuar numri i rasteve të fëmijëve me COVID. Aktualisht nuk kemi raste të rënda dhe këtë javë nuk kemi pas raste të rënda me COVID. Zakonisht fëmijët kanë kaluar me ndihmën e mjekut të familjes dhe me të mjekut të tij pediatër, domethënë fëmia ka marrë mjekimin me vitamina, me siç e ka menduar mjeku dhe zakonisht fëmijët e rënd këtë javë nuk kemi pas këtë periudhë. Doktoresh Palloshi jep edhe këshilla në këtë periudhë ku viroza e COVID është prezente edhe tek fëmijët. Të mos i ekspozojnë në orët e pikut, domethënë orët e para të mëngjesit deri nga ora 9:30 mund t'i ekspozojnë. Kapelet patjetër, kapelet e diellit duhet i kenë me vete patjetër. Të kenë kujdes me ushqimet. Qoftë në drejtim të higjienës, qoftë në drejtim të ushqimeve që të jenë sa më të freskëta dhe të predominojnë lëngjet. Pra të japin ujë, çajra, lëngje frutash, të cilat në verë nuk mungojnë tani, kemi fruta plot për t'i përgatitur ose për t'i ngrënë të freskëta ashtu, është më mirë me t'i përgatitim vetë sesa t'i blejnë. Problem në këtë periudhë të nxehtë paraqesin thuajse të gjitha grupmoshat, por problemi më të madh e kanë fëmijët dhe të moshuarit.